Veteran përfaqësues të partive politike kanë përkujtuar 71 vjetorin e çlirimit të vendit në Lezhë, në një ceremoni që u mbajt në varrezat e dëshmorëve për të vendosur kurora me lule, në nderim të rënëve për liri rënës si mungesa e përfaqësuesve televizive socialiste për integrim. Buqetën e tyre e mbajti deputeti më i ri i parlamentit shqiptar Eduard Ndosaj. Një pjesë e mirë e qytetarëve që nderuan dëshmorët me buqeta me lule ishin aty sa për protokoll, pasi nuk e dinin çfarë shkruajnë në to. Nuk e di, unë kam marr. Unë kam kam duar çdo me këtë shokun që më thon me mashtro. Simbolet e diktatorit Hoxha nuk u reflektuan vetëm në buqetat me lule, por edhe në fjalime. 80.000 partizanë. E partizane në ndërtimin e Enver Hoxhë morën pjesë në luftën antifashiste nacional shqiptare. Në Lushnjë, 71 vjetori çlirimit të vendit u përkujtua nga eksponentë lartë të Partisë Socialiste, ministre e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni, si dhe kreu i Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe, janë bërë pjesë homazheve të mbajtura në varrezat e dëshmorëve në Lushnjë, ku kanë përcjell mesazhe urimi.